Së cilësuar. Megjithse prova e parë e aplikimit të marrëveshjes do të jetë në seancën parlamentare të sejmës, gjua e përdorur nga palët dëshmon se dy vitet e krizës së thellë politike kanë lënë gjurmë në marrëdhënien e besimit. Situatën e re politike në vend, kryeministri Berisha e ka komentuar.